Kor ose në gjykatën tonë, kur në pamundësi të argumentimit të pretendimeve të cilat dalin nga këtë akuzë, gjykata ka marrë akt gjykimi liruese. Nuk kemi numër të mjaftueshëm për fat keq, edhe pse numri i prokurorëve është rrit. Kemi mungesë të theksuar të ekspertëve të problemit publik. Për momentin nuk ka numër të mjaftueshëm të ekspertëve. Për momentalisht mund t'ju them se trajnime të detyrueshme prokurorët nuk kanë. Në fakt, më mungon një bashkëpunim mes organit shqyrtues të prokurimit dhe prokurorisë së shtetit. OSHP nuk ka kur pa bashkëpunimi me prokurimin e shtetit. Kjo ka mbetur për t'u parë në të ardhmen. Suksesi mund të jetë, por unë konsideroj se nuk është i plotë. Prokurimi publik vazhdon të mbetet ndër komponentet e rëndësishëm të shpenzimit të parasë publike në Republikën e Kosovës. Si instrument i shpenzimit të parasë publike, prokurimi publik në mas të konsiderueshme ka shërbyer për keqpërdorimet të theksuara nga aktër të ndryshëm, publik e privat, duke ulur besimin për një proces të mirëfillt. Gjetjet kryesore që i kemi identifiku në prokurim publik janë planifikimi i dobët i buxhetit për kontrata publike, është vlerësimi i dobët i ofertave të kompanive private, si dhe një dobësi të mëdha në hartimin e kriterëve të dosjeve të tenderit. Në përgjithësi, në bazë të hulumtimeve të mëhershme dhe të hulumtimit të fundit që ka bërë organizata QO, në fushën e prokurimit publik janë identifikuar 3 probleme madhore që kanë të bëjnë me kulturën e mos ndeshkueshmërisë së shkeljeve në procesin e prokurimit publik, me përdorimin e prokurimit publik si instrument financimit të partive politike dhe përdorimin e prokurimit publik si bojkot ekonomik. Hulumtimet e OJQ-ve kishin identifikuar probleme të shumta në procesin e prokurimit publik. Madje edhe raste të tilla të keqpërdorimeve në prokurim publik, të cilat marrin edhe elemente penale, mirëpo që kishte munguar rezultati i organeve të drejtësisë. Sistemi prokurial ka mjaftësi në këtë fushë. Ka raste në gjykatën tonë kur në pamundësi të argumentimit të pretendimeve të cilat dalin nga këtë akuzë, gjykata ka marrë akt gjykimi liruese për personat të cilët janë akuzuar. Hulumtimi i organizatës QOHU, Tenderomania e pandëshkuar, përveç retrospektivës në prokurim, ishte fokusuar gjithashtu në punën e prokurorisë lidhur me rastet e natyrës së prokurimit publik. Gjatë fushatës avokuese dhe monitoruese në prokurori, janë identifikuar probleme të shumta në organin e ndjekjes, e cila dëshmon edhe një herë për mungesën e ndëshkueshmërisë dhe efikasitetit të prokurorisë në trajtimin e rasteve të prokurimit. Po në përgjithësi në fushatën e organizatës QOHU në avokim drejt prokurive publike që me i trajtu lëndë që lidhe me prokurive publike, janë identifiku disa probleme që kanë në bëjnë me mungesën e dhënave që nuk i ka këshilli prokurial sa i përket lëndëve të tila, po ashtu kemi problem sa i përket profilizimit të prokurorëve publik që i trajtojnë lëndë që lidhe me prokurive publik dhe mungesën e trajnimeve që këta prokurorë duhet me i pasë në këtë aspekt. Bazuar në monitorim dhe intervistat me krye prokuror, QOHU ka identifikuar gjetjet si në vijim. Numri i pamjaftueshëm me prokuror dhe mungesa e prokurorëve të profilizuar. Nevoja për ngritje profesionale të prokurorëve dhe mungesa e ekspertëve. Mungesa e evidencave dhe rasteve të kategorizuara të prokurimit publik. Bashkëpunimi i brisht, ndër institucional dhe mosgatishmëria e dëshmitarëve për të dëshmuar. Ndërshqecimet të theksuara është fakti se sistemi prokurorial, si dhe të gjitha prokuroritë themelore dhe ajo speciale, nuk posedojnë të dhënat të veçanta të kategorizuara për rastet e prokurimit publik për periudhën kohore 2000-2017. Disa nga prokuroritë kishin ofruar të dhëna për rastet të caktuara, mirë po jo të plota për periudhën e tillë. Për raste ka, ndërsa databazë të veçantë për këto raste të prokurimit publik, për momentin deri me tani nuk ka. Databaza jonë është e nivelit që kërkon ndryshim
Ne jemi duke punu që në kuadër të sistemi për menaxhimin elektronik të lëndëve, ta kemi një sistem i cili do të jetë në gjendje që të ofroj dhonat për çfarëdo lloj natyre të veprave penale që kërkohet, përfshirë ato rastet e prokurimit publik. Mungesa e të dhënave të plota dhe mungesa e një databaze për rastet e tilla, përveç se nuk jep pasqyrën për efikasitetin e prokurorisë, dëshmon edhe jo profesionalitetin e prokurorisë duke pamundësuar evidentimin e rezultateve dhe shkeljeve në institucionet e ndryshme në fushën e prokurimit publik. Mungesa e bashkëpunimit ndërinstitucional është identifikuar si problem tjetër, i cili edhe kishte pamundësuar evidentimin dhe dërgimin e rasteve të shumta në prokurori nga institucionet që veç kishin evidentuar dyshime për keqpërdorime penale në fushën e prokurimit publik. Në fakt, mungesa e bashkëpunimit është identifikuar në mes të prokurorisë me zyrën kombëtare të auditimit, me organin shqyrtues të prokurimit dhe institucionet e tjera. Në fakt, mungon një bashkëpunim mes organit shqyrtues të prokurimit dhe prokurorisë së shtetit. Momentalisht, OSHP nuk ka kurrë bashkëpunimi me prokurimin e shtetit, edhe pse patjetër duhet ta kemi një bashkëpunim të tillë, sepse ka shumë raste ku ne si panel shqyrtues evidentojna shkelje, domethënë të ndryshme, nga ana e zyrtare të prokurimit në paratë kontraktuese. Dhe sipas ligjit, ne duhet t'i adresojmë ato. Zyra kombëtare auditimet vazhdimisht në raportet cilat i ka bërë publike, ka identifikuar dhe i ka raportuar shkeljet ligjore. Janë një numër i konsiderueshëm të cilat i identifikojmë çdo vit dhe për cilat japim një numër të madh të rekomandimeve. Nuk është se kemi vendosur një bashkëpunim në formë të marrëveshjes së shkruar, kjo ka mbetur për t'u parë në të ardhmen. Bashkëpunimi me prokurorinë në raport me vitet e kaluara ka avancuar në secilin rast kur agjencia paraqet kallëzim penal, pranojmë në formatin kthyse prej prokurorisë shtetit se kush delegu ai rast dhe më pastaj bashkëpunojmë edhe në faza kur trajtohet nga ana e prokurorëve lënda respektive. Një praktikë e mirë që do të mund të ndodhë në mes organit shqyrtues të prokurimit dhe prokurorisë së shtetit është që të ketë ndoshta vëzhgues apo zyrtar prej nga prokuroria në seancat e OSHP-s, sidomos aty kur bëhet fjala për shkelje penale të ligjit të prokurimit publik. Po mendoj që ky bashkëpunim duhet të intensifikohet më shumë. Pra nuk ekziston bashkëpunim, por duhet të vendosin domethënë kontakte të rregullta mes OSHP-s dhe prokurisë. Shumë ndihmon, për shkak se derisa ne nuk i kemi marrë këto raste prej auditorit përgjithshëm. Ne nuk kemi ditë kur se prokurorët apo i morin këto raste apo i morin. Nuk kemi ditë kur se a i ka dërguar ndonjëherë auditori përgjithshëm këto raste ku është dyshuar për vepra penale në prokuritë kompetente. Prokurori i shtetit, Besim Kelmendi, i cili edhe është caktuar pikë kontaktuese nga zyra e kryeprokurorit të shtetit për rastet e prokurimit, gjithashtu përmend problemet e konstatuara nga organizata qohu, të cilat edhe kanë pamundësuar efikasitetin e prokurorisë në trajtimin e rasteve të prokurimit publik. Nuk kemi numër të mjaftueshëm për fat keq, edhe pse numri i prokurorëve është rrit. Problemi tjetër ose sfida tjetër është se nuk kemi ende prokurorë të specializuar për këtë, nuk kemi ende bashkëpunëtorë në numër të mjaftueshëm, por nuk kemi edhe ekspertë financiarë që trajtojnë rastet e prokurimit në mënyrë specifike. Numri i pamjaftueshëm me prokuror, bashkëpunëtor profesional, si dhe mungesa e prokurorëve të profilizuar për rastet e prokurimit, ka bërë që prokuroria të mos jetë efikase dhe profesionale në argumentimin e akt akuzave të tyre për rastet e prokurimit. Numrin e sakt nuk mund të them, por janë diku mbi 180 prokurorë, ndërsa për bashkëpunëtorë di që është një numër shumë i vogël, nuk e di saktësisht, por jam i sigurt që nuk e kalon numrin 20, do të thonë është shumë më pak. Mirë po çështja e profilizimit besoj që është më rëndësishme edhe për bashkëpunëtorët profesional. Sepse një bashkëpunëtor profesional, nëse ka trajnime të kryera për prokurimin dhe e njeh mirë fushën e prokurimit, ai është një ndihmës shumë e madhe për prokurorin i cili nuk ka kryer trajnime ose nuk e njeh mirë fushën e prokurimit. Në fakt, ndërgjetjet kryesore të identifikuara janë mungesat profesionale të prokurorëve dhe nevoja për trajtimet profesionale të cilat organizohen nga Akademia e Drejtësisë. Qohu ka identifikuar se prokurorët nuk ndjekin trajnimet me regull, edhe pse si të tila organizohen nga akademia. Trajnimet tila janë organizu, ekziston nështë një numër i vogël i prokurorëve që ka marrë pjesë në për këto trajnime. Akademia e Drejtësisë në programin e trajnimeve të saj, edhe ma herë, po edhe në këtë vit, vitin 2018,
Te trajnimet e specializume, do thot programet specializume, kemi trajnimet cilat e përfshin sferën e prokurimit publik. Për momentalisht, mund t'ju them se trajnimet e detyrueshme prokurort nuk kanë. Mungesat e tilla profesionale pamundsojnë hetimin dhe mbulimin e rasteve në të cilat ka dyshime për keqpërdorime eventuale në fushën e prokurimit publik. Ne si gjykatë gjatë trajtimit të këtyre rasteve kemi pasur normalisht kemi pas sfida dhe kryesisht ato kanë qenë se pas procedurës së provave ka qenë e vështirë ose në shumë pak raste është vërtetuar, domethënë dashja e të pandehur për të kryer veprën penale. Mungesa e ekspertëve të prokurimit publik, qoftë brenda sistemit, po ashtu ekspertëve të jashtëm, vazhdon të rëndoj tutje sistemin prokurorial duke vështërsuar dhe pamundësuar trajtimin e zbulimin e veprave penale të natyrës së prokurimit. Kemi mungesë të theksuar të ekspertëve të prokurimit publik që munden me ndihmu prokurorin në procesin e hetimit dhe mbritjes akt akuzave për temat që lidhen me fushën e shkeljeve në prokurimin publik. Për momentin nuk ka numër mjaftueshëm të ekspertëve, e kam fjalën personel në cilësi të ekspertëve që mund të angazhohen nga prokurorët, ekspert që ne i quajmë staff, ekzistojnë një numër i vogël vetëm në kuadër të prokurisë speciale. Për fat keq vetëm prokuria speciale ka disa ekspertë të cilët punojnë, mirë po ka nevojë për shumë më tepër, jo vetëm prokuria speciale, ka nevojë sidomos prokuria themelore e Prishtinës, të dy departamentet, edhe i krimeve të përgjithshme dhe krimeve të rënda. Përderisa sistemi prokurial nuk ka ekspertë kësaj fushë dhe nuk ka prokuror të specializuar, suksesi mund të jetë, por unë konsideroj se nuk është i plot, derisa nuk kemi ekspert kësaj fushë. Bazuar në hulumtimin e organizatës QOHU, sistemi prokurorial në Kosovë vazhdon të ketë probleme të shumta të cilat vështërsojnë dhe pamundsojnë efikasitetin e prokurorive në trajtimin e rasteve të natyrave të ndryshme, rrjedhimisht rasteve të prokurimit publik. Duke filluar nga mungesa e kushteve themelore, siç janë numri i pamjaftueshëm me prokuror dhe bashkëpunëtor profesional, mungesa e bashkëpunimit ndërinstitucional, evidencat e paplota dhe mungesa e kategorizimit të lëndëve, e deri te mungesat profesionale të prokurorëve, sistemi prokurorial vazhdon të dështojë në ndjekjen e kryerësve dhe ndëshkimin e keqpërdoruesve të parasë publike. Përfaqësues të sistemit prokurorial tregojnë edhe për hapat, të cilët do të ndërmarrë sistemi në evitimin e problemeve drejt krijimit të rezultateve më të theksuara të sistemit prokurorial në trajtimin e lëndëve të prokurimit dhe ndëshkimin e kryerësve. Mendoj që pasi që jemi caktuar si pikë kontaktuese, ka ndryshuar komplet çësia e zyrës së kryeprokurorit të qytetit në raport me rastet e prokurimit. Po konsideroj atë që e tha më parë që janë sfida, pra profilizimi i prokurorëve, angazhimi i ekspertëve, angazhimi i bashkëpunëtorëve që e njohin fushën e prokurimit, trajnimi i prokurorëve, këto janë hapa edhe ajo që thamë në fund është edhe kategorizimi edhe databaza e këtyre rasteve, mënyrë që t'i përcjellim edhe prokurorët, bashkëpunëtorët profesional, por edhe ekspertët lidhur me efikasitetin e punës së tyre në këto raste.